Tirana dhe Durrësi janë dy nga qytetet me numrin më të madh të popullsisë, por me përqindjen më të ulët të personave të vaksinuar kundër COVID-19 deri tani. Unë jam vetë në Durrës, pasi është një nga bashkitë që duhet të fokusohemi për të rritur mbulesën vaksinale. U shpreh Ministria e Shëndetësisë dhe e Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu gjatë një vizite në njësinë e lëvizshme të vaksinimit në Sukës, duke kërkuar më shumë ndërgjegjësim. Unë jam vetë në Durrës pikërisht për faktin që Durrësi është një nga qytetet, një nga bashkitë që ne duhet të fokusohemi shumë për të rritur mbulesën vaksinale. Kjo është javë e hapur, çka do thotë që çdo individ mbi 18 vjeç mund të kryejë vaksinën antikovid. Vaksinimi në të gjithë pra vendin. Vaksinimi po shkon shumë mirë.